Qa ka, qa ka flitet? Për Albin. Qa ka për Albin? Qa ka, do të ishte përjashtu, jo do të ishte largu. Pse kush je ti, aga jo? Pse kush je ti që më drejtosh ashtu? Po se po drejtohem se ti i ka fol për. Po pra unë du me fol, pra kam drejt me fol. S'ki drejt me fol. Kam drejt me fol. Sa ka dal për çat derë. Për çat derë. Po. po shumë mirë, po do të dilte përjashtim, jo largim. Për çfarë përjashtim? E pse po vjen në këtë mënyrë me fol? Ku do me dal? Sepse jo më ka të një ka thu. Po pra, po, po ka nuk është hera parë që po them. E bërtita, e bërtita. Për çfarë? E bërtita, se s'është hera parë që e kam thënë. Duhet të përjashtohet, jo të largohet. Megjithatë, pse? Pse? Si, ke edhe pyetje? Po. Po, përgjigjet, besoj Ka ofendu gjë ty ajo. Urdhro? Ka ofendu gjë. Çdo ditë. Çdo ditë. Prania e saj ka qenë një ofendim çdo ditë, me veprimet dhe me gjërat që e ka bën. Me veprimet dhe me gjërat që e ka bën. Shpirta. Dhe unë nuk e përjashtova, e përjashtoi vetja vet. Bën një po. autogol që ndoshta edhe ty do të bëje dëm. Këtë rast se lojën lojën aty e kishe bazu, megjithatë do të shohim. Mua do më bëj dëm. Yes. Yes. Njësha. Kujdes me ka flet nanë motër. Nanë motër edhe ti me pas kujdes me ka flet, se as nuk intereson fare, ne na ne këtu un kam të drejtë me fol, edhe shtet. Yeah. Kujdes mikrofonin. Po, kujdes ky që thot kujdes me ka flet. Po për çka ke ti çka ke? Po ti çka ke valla? Ajo një herë ti, çka je? Po ti çka je ti? Po ti Po ti çka je? Po si na njerëz, a si na njerëz kur na ka bë këtë gjëra që s'ka lënë gjë pa Po ka qenë pjesë e lojës atë. Pjesë e lojës pra dak. Ka maru tani loja dhe tani e mrapa mos e përmend më. Po kush i tin privosh, unë e përmend çdo ditë dhe po nga nga mënyra si ma the ti do ta përmend, domethënë nëse e kisha bë plan me përmend një herë, do ta përmend 5 herë, 10 herë në ditë. Po si si që e ka kjo të më thush në atë mënyrë ti, mos e përmend më. Absolutisht po. Absolutisht po. Absolutisht po, jo në këtë mënyrë mu. Mu jo me këtë mënyrë me mu drejtu. Nuk kena këtu as për çdo lloj mënyre. A pikërisht, pikërisht. Çdo lloj mënyre. Pikërisht, pra atë po dhe, pra nëse ti mu më the nuk duhet ta bësh, unë do ta bëj 10 herë. Me rob shtëpie nuk ke shans. Me rob shtëpie kam shans. Jo, ro. Për syt ballit kam shans. Nuk ke shans. E bëj vëlla, e bëj, nuk më nuk më njeh as të njoh. A e po, kupton? Nuk më njeh as të njoh. Ti ti po thua se bën, unë them e bëj. Po s'ki drejt me e bën. Kush je ti që vendos? Po kush je ti që vendos? Dak rregulla. Vllai im, kush je ti që e vendos? Qështu është o vlla njerëzia. Njerëzia? Po. O vlla, kush je ti unë s'kam marrë, nuk eci me me urdhrat e tua, o, o figurë. Jo me urdhrat e mia. Figurë, nuk po eci me nuk eci me urdhrat e tua. Nëse ti respektin për çdo njeri. Nëse ti mua më thu, Dimi, nëse ti Mirupafshim me të mira ose me të këqija ose mos i fol hiç. E pe ça boni? Tani, po edhe ça ta boni gjatë ty. Po pa krip kena me na mordi, si po boni. Po edhe çka ke ngel ti pa krip atë. E bravo, pra pra që na boni. Po çaj bën ti? Si çaj boni? Çaj bën ti më? Çaj boni vetes më? Ça i boni vetes? Iku për shpi Olin tash, iku nuk, nuk e zhbën. Maje venin tat. Yes. Po ashtu e njëjta gjë dhe për ty. Kaq jam ka të them. Por, kaq jam ka Jo, kaq jam ka të them unë ty. Për kokën e familjes ke për kokën e familjes po. Ça më thua? Ke për ta pësu keq. Për çka më mësu keq? Ke për ta pësu shumë keq në motër. Për çfarë? Përmend edhe herë. Për syt ballit po, për syt ballit po bro. Për syt ballit po, pasha familjen po. Po kush je ti të drejtosh mua më? Po po jam ka të tregoj me familjen po. Jo, e unë flas sikur duan. Jo, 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 unë flas sikur. Jo, jo, pse flet ti si. Jo, jo, ti nuk mundesh ti si askush me më thonë mua çfarë bëj. Unë ta them. Jo, se s'kom thënë asnjëherë edhe e ka kalon limitin. Jo, kush e kalon limitin? Kush e kalon limitin? Kush e kalon limitin? Kush e kalon limitin? Për çfarë? Për çfarë kalon limitin? Për çfarë? Për çfarë? Me marrë të dak respektin njerëzor se me jo, vdekshin rëp. Ka s'ki me pësu keq. Prej meje. Ça baj mor? A more Ça ban? Me pësu keq për ideje. Po. Bo, Anduel. A m'njef, o vlla, a m'njef? A m'njef? Unë e hi edhe mos me të njoft. A m'njef? Po. As, as më njef, as të njof. Po, po, më njef ti shumë mirë. Maje lojën këto kuadër. Se kom e tu për Vllai im, maje, maje lojën këto, në këto, në këto katër qoshet, edhe mos e vazhdo më shumë. Okej? Këtu maje lojën, se s'po ta bëj problem. Ti mu tregue respekt. Pasha syt, pasha kryt familjes. Nëse nëse ma thu në atë mënyrë, jo një herë, po 25000 herë do ta them në ditë. Në ditë. Yes, 200%. Ku e mbyllim këtë muhabet? Yeah, of course. Okej. Hajde lim. Po janë atë mënyrë, mos e si në klasë 6, vëlla, si mësu të folë me njerëz klasë 6. Yeah, për sy ballit po, po, po. Do ta shohim. Po ofendoj edhe herë. Do ta shohim, do ta shohim. Do ta shohim. Jo veç ato, po gjithsecilin. Okej. Gjithsecilin. Do ta shohim, do ta shohim. Do ta shohim. Do ta shohim, yes. Çdo ditë. Çdo ditë do ta përmendi. Një sekond, lutem. Jo më vëlla një sekond. Po jam mërë se s'munesh po më drejtu në atë mënyrë fare. Nuk të njoh. Nobody, what the fuck? Pse është me ndalojë, kjo nuk është e drejtë. Po jo më, se nga shkojmë Plevica s'kërgu. Do mua bete. Tu kena ardhë njerëz, nuk kena ardhë kafsh. S'kena ardhë me pshur identitetin e kërkuj. Limi kujdes mikrofonin. Bro, hajde në Plevic, bro, hajde, të lutem. Hajde fol vlla, dhe qetësohesh burri, fol gjona të Jo, buronës. Hajde. Po. Çfarë bën këtu? Mora cigaren, hajde në të. Jo, më nuk di, pas s'kam çfarë. Jo, të po të ta gaj, nuk e do të komunikoj. Ç'do? Uh, Zemër nuk i ka kërkush faj kërkujna, nëse është nervoz diçka me diçka tjetër, më zhyt dikuj tjetër. Kështu që këtu jemi të gjithë një... A? Jo, gabim është plotësisht, se u konë të ditë nervoz për me dale, nuk i Po ka ça faj ndodhi Andueli as tash? kërkush të më gjujt. San, për Albën. Kë më koni zoti kish dalë Albës do deri sa të ballë. Tash pas zgjedh. E, leje se Jo, tash jo, si janë se më ka situata, mirë, se të më ka veç mirë, mund jo, hedh jo, jo. benzin. Kur të qetësohet, unë vetë ja foli se unë vetë po ta përmendi. Po. E për Ka ka fali kur i thru- i bën tjetrit, i i i vërsul është tjetrit më. A? Si i vërsul është tjetrit afër, edhe kërcënon, edhe pasa mandim fal, ka, ka, me të fal tjetri. Së në burrë, më. Basta. Nuk ka rregull kjo. Nuk në rregull më kja bon. Nuk ka rregull, nuk e di ku ko marrë për Albano. soti, po jam tu Po të në kjo është niveli. Po ne thamë në Kosovë në mblodhi. Gjysë. Kafe, dën. Par kafe zeher do t'i japim, se e kena po. Singore? A gati. Po, Se kam me ndonjëri nga ju personazhe. Jam në përgjithësi. Po e di burrë, e di, e di, e di. Rëndësishme, po, komentet, nuk e kam me ndonjëri personalisht, e kam përgjithësi mbajini për vete. po. Të komunikojnë mbasi ekzekutohet njoftimi. Ke të drejtë. Ke shumë të drejtë. A, a, a morva punë me skrep ti? Elinor. Ujdo, ta thash. A, më gjë? Qa, po. Në dorë të thash më në. Po, po. Albano, do cigare. Në ma qak më po të jap një. E, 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 pse ma kthej mu? Po jo, mos ta kthej, po po fliste. Ah, Okej. Po fliste. Po më the, po faleminderit se s'ni o për be. Po faleminderit tash. Edhe ty. Po kjo fjalë s'ni mu, run. Po i quajmë sikur është Federiku. Po faleminderit. Çak ma. Po veç mu ma ktheve. Ja, ja. A të bolni më më hini nervani ju. Po kry të vë. Leni njeri njeri kryn se s'din. Po dështuar. Po. Do të vinë në një zarf e pikë dhe për ty, kështu që të Ta vëshish. Shpirtërisht. Ulu. Po lulu? Bëj shaka. Nuk i kam unë zarfet në dorë ka. Ulu më Fredi. Please. Nëse e meritoj, pse jo? Është më Erdha burrë. të shijoj shoqërinë 2 minuta. Qa të shijosh? Të shijoj shoqërinë e mrekullueshme. Është, është shumë. Ja, ja. Keni menduar për shfaqjen ndonjë gjë? Po, Na kanë sjellë letër. Nga Dhe që qa, erdhi tha. kjo Vendosët sot, këtë pjesë do bëni. ja, do. Po, pjesën Nisë do e, si. vendosim. Më di me jak. Hapin ato dhe do bëjmë një... Ti vendos këtë pjesë do dhe kërko tekstin. Po jo, s'është pjesë që do do ta E bëjmë. ka bë Vetë vetë. ta bën. Po, e ka shkruaj. E kam një pjesë të një do komedi. laps letër. Mi o shkruta? Po mendonin, shiko, duke marrë parasysh që nuk jemi trup profesioniste. E di prane. Prane. Duke parasysh që nuk jemi trup profesioniste, merr diçka që e din të gjithë, të tipit, jo Po domosdoshmërisht. pallati që nëse Tipit pallati 176. Bëj bëj ato bo non stop se të spektakël që atë e Jo, bëj. jo, po them, e mora si etalon diçka që kanë parë të gjithë mbi 20 herë. Po, jo mi Një, dy që atë e bëj. Ne vjet kemi bërë 14 vjeç dhëndër. Po unë duket më interesante kë ta bon. Punë me tekstin, dhe mund ta thoshin tekstin me fjalët e tyre. Po më këtu s'ka tekst, këtu është komedia Komedi. dell'arte, something like this. Tani një pyetje. Jo, edhe që thotë Të nuk nuk premten është. duhet të jepet apo? Domethënë Si du? jemi gati? Si du? Po, po, të prëmë. Marrim Se tha atin një e javë keni kohë, prandaj. Po mendonin që për si vjen ai për vizitë te pallati 176, tha se Po Po e kanë bërë bre s'ka atë, kaq s'është shumë. non stop e kanë bërë. Është më bukur që thash. ja, ka më pak. Ka më po, pra. Kanë 4-5 vetë. Edhe Ka çifti tre gjatë. vetë gjithmonë, 5 vetë maksimum. Uja, uj, uja gjë? Jo sheqer ka, veç nëse dën. Edhe një asishne e gjetën. A do sheqer? Elinara, unë e pi pa sheqer kafe. Po ne pas halla ja. Se kemi rrugën janë dy. Ne holli gjithë sheqerin, kryvën, thjerrëzat, gjanat. Ti Federico shoh 24 orë, më besoni juve. Fle 6 orë gjumë dhe pastaj 18 orë i shoh juve. Dhe për ato 6 orë që fle, Po. që pushoj, Vjen ajo. ka një raport të plot. Për çdo gjë që ka ndodhur. A ja. Ester, hajde këtej se ka ardhë kryeplaku. Të lutem respektoje. Ka marrë për qef. Je krye fermere. është obligatore. Albano në Telicën e Arenës. Okej. Ja ngritur kryeplaku. Tashi, më duk pak absurde, arsyeja me kërku llogarit detash, nëse kena lënë gjë po thënë, edhe kjo ka Po qenë. nuk, nuk është për të pyetur urdhrin e pse tha kështu, po s'tha kështu. That's it. Ik mama qumësht, keni bërë kos? Kaq. Nuk Tha tre herë. Keni bërë kos, ha? Ulu. Jo, jo, thunë. Ashtu. Ashtu ulu. A visha dhe i qësë gotë qumësht. Ta provë burri mesër. Çfarë heshti, ha? Pse keni më? Qa puna e pështuve për të pranën, asë janë i zil. Është e Lora. Ma, Shpëtove ti, mëre. Po unë është shpëtuar, shko- kam zotin. Jo, mi! Ai, është të më cep. Se ti po soqe dorë Apo nga s'është këto provokimet, e ke vetë fajin pastaj, se Qa ka fajin, fajin Elina? Elinara. Qa, për qa? Provokime për qa? Po për gjithë, jo vetëm për Elinarën. Për gjithë themi. Ja. S'ka gjanë, se të qënë grupi herën e dytë e shtëpia, me që herën e parë. Po millet në qoj, qa problemi ke ti? Ti qanë hallin e kalorësit se i varen këmbët në këtë rast. Qa të them Jo, unë ty? për këtë pranën se Që gjithmonë këtë muhabet ke. I nominu tonë, vazhdojmë tonë, tonë në. Po pra, po. Kurse vras Po, mendjen unë pse e vet ti, se çudite me ty. Elinara tani do Po jo pra se e thua gjithmonë Elinara. Do i cigare. Nuk e vras mendjen unë, ç'a problemi ke ti? Do i cigare. Kam, rrob, shkut në skem të kërkoj. Ke poreta, ke poreta. Unë thash pështume për këtë pranën. Dhe unë jam mbrënd. Po pra, sikur është vetëm Elinara aty. Edhe limi. Ke porta e kalas. Ah, tyri për hera. O, s'kam qi boj sevdas. Ose, a, e morë të cep. Shumë dora më esër. Ta provë burri më esër, e marrë që burri të mirë. Marrë ta unë të s'ka biti. S'ka që ke drejtori. Tualet. Ndërsa thot. E shef mas, mas portë, thonë. Hej, bre. Rri, për të lutem. Duel. I kaq në pas dhomin e pas hegri. Fare. Janë janë skena që si kam qef aty. Asun. Asnjë si ka qef. Asun. E Në këtë rast është gjithmonë mo- mos ikër gati se dorasi. Ha? Në këtë rast është mo- mos ikër gati se dorasi. Që unë zhvita. Që kemi? Yll, shko meri, meri se ke lënë ato mbathjet aty në tualet, se e kam la gjithë tualetin. Qa kom lënë? Mbathjet, ja la Pullamber. i ke lënë aty. Pucat e mia. Mbathjet mërë. Po, rripin e brekëve. Brekët i ke lënë aty. A, po, unë i pas të lënë, falë. Tash më së the.